Kimisti Nazif Tivari ka prezantuar librin e tij të parë Gruaja e hekurt. Në një takim të ngushtë sipasojë masave anti-Covid, ai ka folur për përmbajtjen e këtij romani që ja ka kushtuar nënës së tij, Mereme Tivari. Me emocione ka treguar se jeta që kanë kaluar ka qenë tepër e vështirë. Një nën që me sakrifica ja ka dalë mban duke u përballur me çdo sfidë, një gruaj e hekurt siç e ka cilësuar që në titull, edhe djali i saj por një herë është edhe autori I romanit. Një libër I shkruar me zemër që është si një testament për brezat që do të vinë. Them që kam bëjë gjotë mirë, ba thjalë për prinë, se kjo nuk ngellë për mu, asë edhe për qunin tim që ka njoftë, po ngellë edhe për gosën e vetë, ngellë edhe për berzin tjetër që do vi, do shtot diçka kush që ka kjo gruja e hekurt. Redaktimi I romanit u realizuar nga shkrimtarja Hiqmet e Daja. Në takim ishin të pranishëm miqtë e librit, të afërm dhe familjarë të autorit. Romani u publikua në një vjetorin e ndarjes nga jeta të Mereme Tivarit.